Haide dalin. Haide. Haide dalin. Fol. Fol. Am unde fol. Am pus pse grisă cartelen? Gânien. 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 Am unde na thuash pse grisă cartelen? Am unde na thuash pse grisă cartelen? Si guxon ti prek me dorë. Unde na thuash pse grisă cartelen? Si guxon ti prek me dorë. Unde na thuash pse grisă? Jemi 10 dëshmitar, more. Çfarë je tu bë? A mund ta thuash pse e grisë kartelën? Ha. A mund ta thuash pse e grisë kartelën? Mos më prek mua me dorë. Pse e grisë? Se ke surati të mprekësh mua me dorë. A mund ta thuash pse e grisë kartelën? Ej, i kanë dhënë. Mos prek mua me dorë. Ti mos prek mua me dorë. A mund ta thuash pse e grisë? Çfarë kanë bërë për Shqipërinë që se ke parë me dorë? Morë na çavë të. Ikle. Ikle se kartelën. Lekor. Merti. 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 Nuk ta kam borç ti që po më bëj. Në provokim që po më bëj, ta kam borç. More vesh. More vesh mu. Nuk ta kam borç të provokim. Merti. Merti. Merti, të kam dikmuar. Merti. Mos në gozëm, bërë. Kam respekt të përmon Putinën. Dhe për asë tjetër. Sharjamun, ti do më qish motrën mua, ti do më qish motrën mua. Ti e ke grisur e të lejtë. Vazhdo. Ti e ke grisur e të lejtë. Mon dhije. Ani me grisi. Kusht a loja të lejtë. Ani e grisi prapo, ma. Kusht a grisi prapo. Kusht a grisi prapo. Ani e grisi prapo. S'keni pun të bëni, ma. Për se e bone të gjonë, ma. Lini se s'keni pun të bëni, ma. Se i kore se s'keni pun të bëni, po kam respekt për të bëni. I këndej! Me qovë se e ke grisë në dajë, mos kime respekt për mua. Ore, i këndej po të qëmë. Kush e ti që më kap mua me dorë? Kush e ti që më kap mua me dorë? I kanë dhe, mos kam mua me dorë. Në policie ke dhe një? Kush e polisi të më kapësh mua me dorë? Hajde. I kanë dhe. I kanë dhe. Të policia të? Ore, i kanë dhe. Hajde, që të policia? I kanë dhe, po të qëmë. Policie ke dhe një? Mos më kap mua me dorë. E ke dhe një në policie. Mos më kap mua me dorë. Ore, po që mos kap mua me dorë, po që. Qarë të mbështu mua, mos? Të mbështesho mua. Ja, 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 ja